Përdorimi i bimëve natyrale këshillohet nga mjekësia për kurimin e shumë sëmundjeve. Studimet shkencore kanë treguar se konsumimi i frutave të këtyre bimëve nga njeriu i jep rezultate në mbrojtjen e organizmit nga sëmundjet. Është fakt i pamohueshëm se në librin e shenjtë të Kuranit përmenden shumë bimë dhe fruta që vetëm pas 1400 vjetësh janë vërtetuar edhe shkencërisht se mbrojnë organizmin. Në ditën e tretë të ekspozitës mrekullitë shkencore të Kuranit, doktoreshë Rushdie Qafmolla, pedagoge pranë Fakultetit të Stomatologjisë, mbajti ligjëratën e saj mbi farmacinë profetike, ku përmendi një sër bimësh kurative që mund të përdoren në vend të medikamenteve kimike. Nëpërmjet shembujve praktik, ajo solli në vëmendjen e të interesuarve rëndësinë e konsumimit të mjaltit, vajit të ullirit dhe farës së zezë, hurmës arabe, uthullës, qumështit të bletës, shegës, fikut, qershis, rushit apo mizvakut për pastrimin e dhëmbëve. Stresi sot është dominant në shumë patologji të organizmit. Pra, meditoni dhe meditoni në Allahun. Meditoni në krijimet e atij, të dukshme dhe të padukshme. Në krijimin e qiellit të tokës dhe çfarë ka ndërmjet tyre. Dhe duke e qetësuar trupin, mjekimi i dytë, mënyra e dytë është mjekësia popullore. Nëpërmjet shumë mënyrave, barnave të ndryshme, që në vende të ndryshme të botës rriten në mënyra të ndryshme dhe kanë efekte të ndryshme, Hazreti Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem rekomandon përdorimin e tyre, duke filluar nga vaji i farës së zezë, nga farat e linit, duke vazhduar në mjaltin të cilën e përmend jashtëzakonisht në Kur'an dhe vetë mjekësia ka bërë zbulimet e përmbajtjes së mjaltit, duke theksuar se mjalti është shërusi 50 sëmundjeve, është ulliri dhe vaji i tij. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, shega, e cila është një antioksidant jashtëzakonisht i fuqishëm për organizmin, por ama ka sasira të mjaftueshme të vitaminës C, të cilat ndikojnë në hollimin e gjakut dhe në qarkullimin e mirë të tij. Doktoresha Qafmolla i bëri thirrje sidomos brezit të ri që të informohet më shumë rreth fakteve shkencore që ndodhen në Kur'an dhe të referohen këtyre fakteve në jetën e tyre të përditshme. Është pikërisht Kurani ai që shpjegon të gjitha zhvillimet e jetës së njerëzit. Do të gjesh njeriu si zhvillohet e gjen pikërisht në Kur'an. Që nga momenti që formohet fëmia edhe derisa vdes, dhe ai thot unë e lind thot njeriu thot e bëj fëmijë thot, të rritet dhe përsëri e plak dhe e kthej si fëmijë. Pra nuk mbetet gjë tjetër që t'i rekomandojmë veçanërisht prezit të ri, atë që me të cilën merrem unë, që sa të merreni me gjëra të tjera që nuk janë normale për jetën, merreni dhe lexoni Kur'anin. Kjo është mesazhi im që ja dërgoj, ja kam dërguar, do t'ja dërgoj deri në frymën e fundit studentëve të mi. Ligjërata solli disa aspekte të farmacisë profetike të trajtuara nën këndvështrimin e punës së përditshme të doktoreshës me pacientët e saj, por edhe duke ju referuar studimeve shkencore të kryera në këtë fush. Këto informacione ishin mjaftë vlefshme jo vetëm për studentët që morën pjesë në këtë aktivitet, por edhe për të gjithë të pranishmit. Në fakt më pëlqeu shumë, sidomos përderisa kishte edhe pjesë shkencore të mjekësisë, duke qenë që më pëlqen jashtëzakonisht shumë kjo fushë, edhe akoma më shumë më pëlqeu fakti që në Islam janë trajtuar para shumë e shumë vitesh të zbritura në Kur'an, gjëra që tani shkenca me pajisjet e saj të kohës së fundit po i zbulon. Mendoni se të gjitha informacionet që ja dha janë të vlefshme edhe për jetën e përditshme? Po, pa tjetër që po, ato janë një pjesë e shumë informacioneve të pa fund që nga ka dhënë kultura islame të cilat janë të duhura për të vënë në praktik. Po, kjo ekspozicio duket? Mjaft e këndshme. Po shikoj edhe gjëra të reja, të paraqit edhe me ilustrimet për kase që bënë edhe më të këndshme. Vërtet shumë përgatitur, përsa i përket gjithçka, jo vetëm në fushën e asaj, por edhe në gjërat e tjera.
Gjatë më tërhoqi shumë, sepse jam edhe në vit të fundit, mbarimit të gjimnazit, edhe më intereson shumë, së të mos dega mjekësis, edhe çdo gjë që ka lidhje me të, më intereson vërtet shumë, edhe e kam dëgjuar me një vëmendje aq të madhe, sa që ishte me të vërtet një ligjërat shumë e mirë. Çdo fjalë ose çdo gjë që ajo mund thoshte, më vërtet shumë frytëdhënëse për sa i përket gjithçka, sepse më vërtet që nuk i di shumë gjëra për sa i përket mjekësis popullore, gjithashtu dhe mjekësis tamam. Që më vërtet që më thosh. Po ekspozita si u duk? Mirë, shumë e bukur, shumë gjëra interesante, shumë gjëra të paditura për sa i personalisht, që normalisht është edhe e shpreha që sa dorojmë të mësojmë. Por që vërtet shumë e bukur çdo gjë, shumë interesante. Ishte shumë frytëdhënëse, domethënë, mashallah, ka folur shumë bukur, me fakte nga Kurani, me fakte shkencore. Disa prej tyre i kam ditur, Ujë Zemzem për shembull është i përmendur në Kuran, edhe Hurma është e përmendur në Kuran, Fara e Zez, Shega, gjithashtu është e përmendur në Kuran, ka shumë dobi. Ishte shumë interesante, mësova shumë gjëra të reja, shumë informacione që duan edhe në jetën e përditshme, që ndikojnë domethënë në shëndetin ton. Gjërat që më pëlqyen më shumë ose që mund të jenë domethënë më të përdorshme janë këto përdorimi i frutave të ndryshme, si për shembull i shegës ose i hurmave, i farës së zezë. Profesor doktor Rushdie Qafmolla është një ndër emrat më të mëdhenj në fushën e stomatologjisë shqiptare. Gjatë karrierës së saj të gjatë, ajo solli një val ndryshimesh nga një stomatologji empirike në një stomatologji bashkohore. Mes vlerësimeve të shumta është dekoruar nga Instituti Biografik Ndërkombëtar në Londër me titullin Intelektuale e Shekullit të 21. Në vitet 1998-2004, Rushdie Qafmolla ka qenë presidente Shoqatës së Stomatologëve të Shqipërisë e më pas anëtare e kryesisë së Shoqatës Stomatologjike Ballkanike. Ajo ka një profil të pasur edhe si kryeredaktore Revistës së Urdhrit të Mjekut, Revistës së Stomatologjisë Shqiptare dhe si kryeredaktore Revistës Familia. Doktoresh Rushdie Qafmolla ka qenë presidente e mjaft kongreseve në shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare, duke dhënë kështu një kontribut gjithëpërfshirës në fushën e stomatologjisë dhe jo vetëm.